Këshilli i mandateve dhe rregullores është mbledhur në ndrejtimin e kreut parlamentit Ilir Meta lidhur me shqyrtimin e kërkesës së Partisë Demokratike për mbarimin e mandatit të deputetit socialist Rakip Suli. Në bazë të kërkesës së depozituar në kuvend në muajin dhjetor nga Partia Demokratike, e fundit pretendon se Suli ka shkelur ligjin për konfliktet e interesit duke përdorur fonde publike nga OSHE-ja, një kërkesë kjo e përsëritur edhe nga deputeti demokrat Arben Ristani. Deputeti Suli ka qenë pronar i shoqërisë Aurora Group, e ka dhuruar atë tek i biri i tij dhe i biri i tij ka përfituar nëpërmjet qiras nga fondet e OSHE-s, pra që janë fonde publike. Deputeti demokrat Eduard Alimi shkoi edhe më tej kur thënë se tenderat që deputetët marrin janë me urdhër të kryeministrit Edi Rama. S'ka ndodhur kur në këto 25 vjet parlament që deputetët e parlamentit me lejet kryeministrit të marrin miliona nga fondet publike. Me kontratë. Po mirë ne këtu gjithë tjerë, ne s'kemi fëmi, po mirë ne tjerë s'kemi vëllezër, po ne tjerë nuk kemi të afërm që të bëjmë, që ata e më të zgjuar se ne, apo jemi ne më të kujdesshëm ndaj ligjit. Duhet të dëgjonim në rasin konkret avokatin, me qenë se personi konkret nuk është paraqitur. Pjesa tjetër pasaj është retorik politike ose diskutive të afërm. Në që se pasaj Zoti Ristani nuk e paraqiti mirë dhe do duhet kolegu ti ta plotëson dhe paraqitjen, është çështje tjetër. Në një debat me anëtarët e këtij komisioni, avokati i deputetit socialist Rakip Suli i pranishëm në këtë komision, theksoi se kur është bërë kontrata nuk ka qenë në publik dhe se kjo nuk ka asnjë bazë ligjore. Përpara faktit kur veprimi juridik që pretendohet se pasjell përfitimin e fondeve publike ka ndodhur shumë më vonë. Ka ndodhur, siç do të referojmë në vim, me një shoqëri tregtare që në momentin që ka hyrë në këtë transaksion nuk ka qenë organ publik. Në fund, komisioni rrezon kërkesat e deputetëve demokrat lidhur me mandatin e deputetit socialist Suli, ku duket se kjo çështje do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese sipas deputetit Ristani. Përfaqësuesit e majorancës në Këshillin e Rregullores dhe të Mandateve janë të mendimit që dhe këtë rast duhet t'ja fshehin gjykatës kushtetuese. Në rastin konkret janë përfituar rreth 200 milion lek nga fondet e OSHE-s. Unë duhet ju them publikut që paratë e tyre po i marrin Koço Kokdhima, po i merr Leskaj, po i merr Suli. Do të vazhdojmë sigurisht dhe betejën tonë në parlament.